funcționeve comunale. Familiar të dëshmorve, martir veteran. Përfaqësues të shoqatave të dalura nga lufta ushtërisë qirimtare të Kosovës. Ishte burgosur politik. Përfaqësues të policisë të Kosovës, zonja dhe zotri e ju bashkëqytetarë Kushtrias. Mirëserdhët në këtë akademi solemne, kushtuar 16 vjetorin të hyrjes së fortë të Senatës Kushtrisë. Pas 16 vitesh, të lirë dhe zotëve të vetës në tokën tonë. Urime Kushtri! I dëruar në kryetari komunën, zotri Dibrand Shuko. Të dëruar përfaqësues të shoqatave të dalin nga lufta, të burgosur politik. Familjar të dëshmorëve, martirëve, veteranë, përfaqësues të qeverisë komunale, përfaqësues të asamblesë komunale, përfaqësues të partive politike, përfaqësues të Partisë Islame, Policie e Kosovës, përshëndetje të gjithë juve të paranishëm. Jemi mbledhur sot për të festuar 16 vjetorin e çlirimit të Kushtrisë. Një ditë e madhe për gjithë qytetarët e komunës sonë, të cilën e gëzojmë falë gjakut të dëshmorëve, falë primërisë së ushtarëve të UÇK-s dhe falë aliatëve ndërkombëtarë. Pa dyshim që do të duhet të ishte një ditë festë se kjo sot mja, por sot nuk kemi festë si që do të dëshirojmë, pasi që ata që na e sonë këtë ditë, po dënohen. Mund të ngritën qarqe të ndryshme ndërkombëtare në këmbë që ditënojnë qlirimtarët, por në zemrat e popullit dhe të shtetit fqinje, edhe kushtari i lirisë mbetet hero dhe vetëm hero. Vërtet se nuk duhet të harrojmë të kaluarin. Nuk duhet të harrojmë sa gjatë hoqëm për këtë ditë. Nuk duhet të harrojmë gjakun e të rëndëve, djersën e ballit të baballarëve tanë, lotët e nënave kur përcillin të bit, për ta çliruar atë dhe. Por toka e shipeve të lashta mbetet e jona dhe vetëm e jona. Se jemi ne ata që i kemi rënë deri në zemër të këtij trualli, dhe nuk e di cili popull tjetër hoqi ndër vite, siç kemi hequr ne. Prandaj, më shumë se kushdo tjetër, duhet i gëzohemi kësaj dite, të punojmë për shtetin tonë, duke ia ditur vlerën lirisë dhe duke mos harruar se themelët e këtij shteti janë të ndërtuara me gjakun e të rënëve për liri. Komuna e Kushtrisë, edhe pse u dëmtua shumë gjatë periudhës së luftës, si në njerëz ashtu edhe në pasuri, ajo e mori veten dhe sot për 16 vite ka arritur një progres në të gjitha sferat. E kemi fushën e arsimit në të cilën është investuar dhe janë ndërtuar e renovuar shumë shkolla. Është investuar në rritjen e cilësisë të mësimdhënies duke i mbështetur me trajnime të ndryshme. Fusha e shëndetësisë qëndron shumë mirë. Janë ndërtuar objekte të reja të qendrave familjare, kemi një staf të përgatitur të mjekëve dhe infermierëve. Në fushën e trashëgimisë gjithashtu është investuar gati në të gjitha objektet që ndodhen në mbrojtje dhe po vazhdohet investimi në to. Fusha e ekonomisë, kujtësisë, lektorisë si prioriteti qeverisje së tanishme është mbështetur duke i dyfishuar subvencionet, nga ku shumë qytetarë Kushtrias kanë përfituar dhe sot i gëzohen bizneseve të tyre. Jemi munduar që ta bëjmë sa më funksionale administratën komunale, ku të gjithë sektorët komunal janë gjithnjë në shërbim të qytetarëve. Besoj se në komunën tonë gëzojmë një klimë shumë të mirë për të zhvilluar biznes, për të kryer shërbime, në mënyrë që t'ua lehtësojmë jetën qytetarëve tanë. Gjithçka në jetë ka një fund, por punës nuk duhet të vijë fundi ku, sepse ne besojmë që Kushtria ka kuadër, ka potencial dhe do të ecë shumë përpara me rinin e saj të shëndosh, që janë jo vetëm krenaria e qytetit tonë, por edhe e shtetit duke na përfaqësuar denjësisht në shumë kompeticione ndërkombëtare. Ne besojmë fuqishëm se komuna e Kushtrisë, në komunën e Kushtrisë dhe presim vetëm ditë mira, por duhet të punojmë fort bashkarisht si qytetarë dhe ta sillim në vend amanetin e të parëve tanë, që me dashurinë ndaj Atdheut arritëm deri te kjo ditë. Në emër të kryetarit Bajram Ulaku dhe në emër të qeverisjes së tij komunale, u uroj të gjithëve ditën e çlirimit. Faleminderit. Në dekoratave me rastin e 17 qershorit, ditës së çlirimit të Kushtrisë, ftoj nën kryetarin Dibrand Përçuku. Titulli qytetar nderi i Kushtrisë i takon Seljatin Novosellës nga komuna e Prishtinës për kontributin e tij në çështjen kombëtare. Qyteti i takon Gjaferi Strefit post mortum për kontributin i pena e art i takon profesorit Bedrita Hiri
përmerita të veçanta në fushën e krimter. Faleminderit tani për daljen e mirënjohjeve në rastin e ditës së çlirimit, ftoj drejtorin e urbanizmit Sami Strefi. Me mirënjohje do të nderohen Nazif Shala, postmortum, i ndjekur politik, iniciator për formimin e këshillit për grumbullimin e mjeteve dhe materiale për punëtorët e arsimit në Vushtrri. Mensur Kasumi, për kontribut të çmuar në luftën e fundit për çlirimin në zonën operative të Shalës. Rifat Dërguti, zejtari vjetër në Vushtrrijes. Fatime Haziri, për kontributin e çmuar për familjet me gjendje të rëndë sociale. Organizata TIKA, Agjencia Turke për Bashkëpunim dhe Koordinim në Kosovë TIKA, ftojmë Ejup Yavuz Ümitli për kontributin e dhënë në mënyrë të vazhdueshme që nga pas lufta në sektorin e shëndetësisë, kujtësisë dhe arsimit. Bekim Krasniqi, për kontributin e ti si ushtari daluar i ushtëris qirimtare Kosovës në zonën operativën në Shqipëri. Arbër i Grishta, nxënës i daluar për faqësuesi Kosovës në garat e matematikës. Bedri Gjema, për kontributin e ti të daluar në lëmin e trashëgëmisë kulturore. Në emër të zotriu Gjema, mori mirënjohjen zotriu Habib Mustafa. Dhe fare në fund, Remzie Zekolli, punëtore daluar në administratën komunale të Vushtrrisë.